Dubai pozë vendin e Gjenevës, se cila për dekada ishte selia krysore trektarve rusë të naftës, që kur Zvicra ju bashkua së e mbargës e vendosur ndaj Moskës pas pushtimit të Ukrajines. Pjesa më e madhe kësaj trekti e shvendosur në Dubai dhe qytetet të tjera në Emiratet e Bashkura Arabe. Kompanit e registruara në shtetin e gjirit blend të paktën 39 milion ton naftë ruse, me vlerë më shumë se 17 miliard dolar, mi disjenari dhe prillit të këti viti, rrëth një e treta eksporteve të vendit të deklaruara në dogana gjatë kësaj periude. Një piesë e kësaj nafte përfundoj në miratet e bashkuara arabe në terminalet e magazinimit në vendet të tila si Fujairah, 90% të cilave vlerësojt se nuk e kam prekur kur tokën e Emirateve. Në vend të kësaj, ajo rrjedh nga portet ruse drejt për drejt të blerësit e rinjë në Azi, Afrikë dhe Amerikën e Jugut si pjesë e një prejeri rrit drejtimeve më të mëdha të flukseve globale të energjisë në histori. Industria të rektimit e energjisë në Emiratet e Bashkuara Arabe ishte tashmën në rritje për para pushtimit të Ukrajinës nga Rusia, për konflikti dhe sankcionet për endimore që pasuan e katapultuan atë rritje. Nga 20 trektarët kërësor të naftës së pa përpunua ruse në 4 muajt e partë të vitit, 8 janë regjistruar në Emiratet e Bashkuara Arabe, në produktet e rafinuara të naftës, dominimi e emirateve të bashkuara arabe ishte edhe më i madh. Bumi i ka pasuruar më tej vendin duke sjellë si miliarda dollar të ardhurash shtesë nga nafta dhe tërhequr dhjetra kompani të reja, por në të njëjtën kohë ajo po teston marrëdhëniet me aleatët si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e cila dëshiron që nafta ruse të rrjedh, por është e kujdesshme për krijimin e rrugëve të reja tregtare që minojnë sanksionet. Tregtimi i naftës ruse nga Dubai nuk është i paligjshëm. Sanksionet përëndimore ndalojnë vetëm importet në bashkimin e Europian, mbretërin e bashkuara dhe vendet të tjera që miratojnë regullat e gështatës si Zvitra. Si pas kufizimeve, kompanit përëndimore gjithashtu mund të vazhdojnë të shesi naftë ruse në pjesë të tjera të botës nëse e ashtitet me një qmim të caktuar, masat janë kryuar për të mbajtur naftën ruse të rjetë drejt derzve të rinjë o përëndimor, dërko që reduktojnë të ardhurat që arrinë në Kremlin. Emiratet e bashkuara arabe kanë qenë një qendër e rëndësishme tregtare për shekuj, duke tërhequr tregtarë që transportonin mallra midis Evropës dhe Azis. Vitet e fundit është bërë një vend i rëndësishëm për tregtimin e arit, diamanteve dhe produkteve bujqësore, me ndihmën e infrastrukturës moderne të biznesit dhe shërbimeve bankare.